Ftojmë në skenë përfaqësuesin e Partisë Agrare Ambientaliste për Tiranën, Zotin Adi Haxhy Ymeri. I nderuar kryetar i Partisë Agrare Ambientaliste Zoti Agron Duka. Të nderuar pjesëmarrës. Ndjehem shumë i lumtur dhe i privilegjuar që më dha mundësia që t'ju përshëndes të gjithë nga kjo foltore dhe sigurisht t'ju uroj suksese rindis së Partisë Agrare Ambientaliste për këtë angazhim kaq festik dhe kaq qytetar. Sigurisht kjo gjë na jep shpresë, na jep forcë, na jep energji, por na mbush edhe na detyron për të punuar më tepër, për të angazhuar më shumë në mënyrë që të sigurojmë një jetë sa më të mirë për vendin tonë, një të ardhmen sa më të sigurt në Europë dhe mbi të gjitha një të ardhmen shumë të sigurt për rinin tonë. Unë vim nga biznesi edhe di se sa mund e djerës dhe sakrificës duhet që të djeshi suksesën. Gjithashtu, unë përfaqësoj dhe Partinë Agrare Ambientaliste e Tiranës për Tiranën. Ambientaliste për Tiranën. Sigurisht e kam shumë mirë parasysh se çfarë peshë kam marrë mbi supe, por duke parë optimizmin tuaj sot, duke parë forcën tuaj sot, dhe gjithë entuziazmin që është tu, e gjithë kjo peshë duket më lehtë dhe ky angazhim që ka marrë më duket shumë realizueshëm. Unë kam shumë nevojë për kontributin tuaj, dinamizmin, dijet dhe aftësitë tuaja, sepse ju jeni ardhmja e këtij kombi, ju jeni ardhmja e këtij vendi, i cili sot vuan e lëngon nga amatorizmi i pushtetit, nga qasja s'pak e merituar që i bën rinis shqiptare sot. Edhe unë rinin time kam pas dilemat e mija, nëse duhet rria të këtë vënd, apo duhet largohesha. Por, me një vullnet dhe me duke përcaktuar mirë të dyrat vetës dhe angazhimet vetës dhe me punë, vendosa të riktu dhe arrita të kemë sukses. Ndihemi ri me sjush, ndihemi fort kur i sho, ndihemi krenar që Partia Agrare Ambientaliste me Zotin Agron Duka ka projekte konkrete për ju, ka projekte konkrete për qytetin, për fshatin, aty ku punohet, aty ku konsumohet, dhe mbi të gjitha për ambientin tonë të përbashkët, ku do të jetojmë edhe ne dhe të gjithë pasardhësit tanë. Përqafoni këtë parti, mbështetjeni fort, bëhuni aktivistë të zellshëm, duke qenë të sigurt që mbështesni veten tuaj, familjen tuaj dhe të ardhmen më të mirë që meritojmë të gjithë ne. Dhe njëherë duke ju përshëndesur, ju uroj suksesit në jetë të kudo. Faleminderit.